Zonja Valbona. Po. Do më tregoni tani çfarë ka ndodhur me 31 korrik 2022. Me 31 korrik të 2022-shit, un kam përcjell djalin me lopët në që ikte për në mal. Po. Kam koçiduar që isha atje. Këtu. Po. A mund të vish pak? Po. Po, këtu. Po. Dhe djalin e kam parë atje. Djali juaj, po? Ja. I vogli? Jo, jo. Un isha me çumin atje. Po. Dy. Kurse djali i smur, Arnoldi, ishte Arnold atje. Arnold Shkoze, po. Ka qenë atje. Atje. Po. Duke lojtur me fjalë, duke ardhur tu me fjalë. Un kam përcjell djalin. Djalin tim. Djali ku do ikte djali? Djali im do ikte me mori lopët për të ikur për në mal. Po. Edhe kam përcjell deri te Shingjoni, se kështu e kam thënë po? Në polici që kam. Po. Deri te Shingjoni. Cila është e vërteta? Po. Se nuk e dhe unë të dim çka keni thënë polici. Un kam ardhur poshtë dhe kam gjetur djalin te makina këtu. Te bak. Ku? Nuk ka makina. Këtu. Po. Mhm. Ja kam gjetur djalin te makina. Po. Ja, nuk ka te makina kam gjetur djalin. Po. Makina është e juaj? Po, makina është e juaj. Po, ja ku e keni? Po. A dhe Dan? Po, ka qenë pak të? Ka qenë pak të mushaman? Pa, pa, pa mushaman. Pa mushaman. A mund t'a lëviz pak? Okej. Kjo është makina, po ç'a donte djali tek makina? Po, kishte se çep me pia, ku dëgjoj të shumë atë makinë, sa ai kishte sevda në makinat ku vin. Po. Dhe ka marr djalin dhe ka har deri te porta këtu ja. Kam shkuar në shtëpi. E ke sill deri këtu prap, po? Po, deri te porta këtu e kam marr prej krau dhe kam sill deri te porta këtu. Kam vetë në shtëpi kam marr dy karameli, i mori në dorë, i ra në mbërdhë dhe ja kam futur në xhep djalit. Po. Atë e kam marr nga këtu, edhe deri tek fusha, tek të ndafilet ku e çoja gjithmonë. Po. Kam thirrur të emrin e tijmës Fatushe Fatushe, ka qenë ditë e diel. Nuk më shpërgjigjur një, thash ka ikur në këllësyrë. Po? Dhe me ka që kam lënë. Kam hardhur në shpi, se s'kisha asë njëri në shtëpi, djallën burrin në kësha në malë, të dy qurat më ikë në malë, dhe s'kisha asë njëri në shpi dhe erdhan shpi. Se pas dhe fugonin me fjaqeri tu dhe mbinte rëndë... Qa fugonin ishte? Një fugonin bardhë dhe që vinte për sebepin e tyre... Ku edhe... ishte? Ku kishte ndaluar? Ai kishte ndaluar aty. S'kishte hardhur me fjalë. Para se të vinte makina, unë u futa brenda. Okay. Dhe nuk doja që të përballsha me ata. U fota direkt brenda në shtëpi. Ndërkohë djalin Arnoldin e ke lënë lart. Po, te fusha kam lënë Arnoldin. Mm-hmm. Kam ardhur në shtëpi. Fugoni pastaj kur erdhi? Fugoni mbas një gjysmore ka ardhur fugoni. Gjysmore, nuk ka qen këtu. Jo, jo, mbas një gjysmore ka ardhur fugoni këtu ja. Po. Kam ikur në shtëpi. Mhm. Kam ikur në shtëpi, kam bërë vazhduar me punët e mia të shtëpisë. Po. Shtëpia juaj është kjo këtu? Po, po. Kjo është shtëpia ime, komplet çesh me mur edhe kështu e rrethua dhe është imja. Kam ardhur në shtëpi. Më ka në orën 11 e gjysëm ka hathirur babai Arnoldit poshtë tek ato depot aty përposh. Ku atje ku është ajo shtëpia e prishur? Jo, jo, bëj pak më tutje. Po. Ja tek është kjo depo këtu ja. Ja këtu. Ja po. Të ndërto ndërtesat këtu. Po. Ka tek aty po. Kjo ja këtu në ndërto në këtë shtyllë këtu. Po, po. Po. Edhe ka hathirur djalin tim. A mos më ke parë gjë djalin? Cilin djal? Atë të voglin. Se me vetëm ai kishte hardhur atë në ora 11 gjendshi, po. Ka dhe edhe thirrur ai, a mos ke parë djalin jo. Ka qenë qetësi, asnjë gjë tjetër. Po mbrapa? Priti tani. Vajti ora 2:30, 3. Më merr telefonin i kunati asaj. Si ka emrin? Alim Rizaje ka emrin ata. Më thë, në fakt, në atë momente që më ranë aji, unë nuk i arrita do telefonit. Po? Edhe nuk e hapa telefonit dhe për momentin e me marë në telefon atë. Po? Më thë, më abona, thas, ka vajtu djelin shpja, mos ka ardhë prapa të jo, i thash, kash, pa... Po me... Oke, kash, pa, umbyll. Pa, ka, umbyll kjo me... Me Halimin ata nuk flisnin? Jo, nuk flisnin. Po pse u interesu Halimi? Po e ka kunata Halimi. Me gjithë se nuk flisnin u interesu për djalin? U interesua, u interesua se nuk, ajo kur nuk komunikonte me mua, se s'kishim numër telefonit. Okay. Se nuk komunikoja me te, a i komunikonte me mua. Në orën 3:30 pastaj, ka hardhur burri në mali. Po? Jo, ka hardhur, ka iku për në mal, kam gjerë bukun këtu ja të porta, dhe ka iku për në mal. Unë në ato momente s'kishtë hardhur Fatushe me shkëllqimin, të dy asë njeri, unë i ka në shtëpi. Arrin Fatushe me shkëllqimin, të porta i të ty, i thoi Valbonës shma bëri djalin. Ajo ma ka zhdukur djalin. Erdi ullin në shtëpi, ore, që duhet djalin, ku e shpëra djalin unë? Ku e shpëra djalin unë? Thash, unë, si që ka shoja zakonisa, kam shpën edhe ato ditë. Iku ajo, atoj, iku poshtë ajo.
Shkëlqimi. Dole ti e takove fatushën? E kam takuar shkëlqimin këtu te dera. Po. I kam më ka thënë që ku ishte, siç të thash ty, deri këtu i kam shkëmbyer të dy me telefon, numrat e telefonit me shkëlqimin, edhe i ka për në shtëpi. Edhe ata u nisën për të kontrolluar. Ati te depo kur të thash që kishte dalë shkëlqimi, doli fatushe, i ku poshta, nuk qëndroi fare këtu te dera. Po të ishte nga ato gra, fatushe dhe shkëlqimi bashk, le të vinin direkt brenda bonus. Mm-hmm. Nëse ishin të sigurt që bona kishte vrarë djalin dhe kishte bona djalin brenda. Ti ishin të sigurt. Po nuk ju akuzuan në momentin e parë për vrasje, thjesht për humbje. Për humbje. Po. Ajo ma ka zhdukur. Që në fillim ma ka thënë çaj që në atë momente.